jemi këtu live nga këndi kuzhinës në Vila 24, ju përshëndesim veçanërisht nënave, motrave, grave, kudo që ndodhen, kudo që na ndjekin, gëzuar 8 marsin. Gëzuar 8 marsin, gëzuar, zonja Vjosa, në radhë të parë ty. Shumë faleminderit, Niki. Që vendosëm të dalim live të për të... Të gjitha nënat, gjyshet, vajzat, motrat, kudo që janë brenda dhe jashtë Shqipërisë, të gjitha gratë shqiptare, gëzuar, gëzuar, gëzuar. Të uroj ty, Niki. Faleminderit, si gjithashtu dhe unë të uroj. Si sot një vit të përjetosh kënaqësinë e të qenurit nën. Faleminderit. Që është dashuria më e madhe. Sigurisht. Është e vërtetë. Po, të gjitha dashurit. Do t'i urojmë edhe nënat tona nga studio, nga këndi kuzhinës, si urojmë nënat e të gjithëve që na ndjekin, nënat veçanërisht po na ndjekin që me përkushtimin, me dashurinë tona kanë dhënë gjithmonë dashuri. Anvisat tona të dashura që nuk do t'i lëmë edhe sot. Asnjëherë. Ne ndihemi mirë kur bashkëbisedojmë nëpërmjet ekranit me anvisat. Dhe si mos ishim sot, festoshim bashkë me to. Prandaj dhe unë sot mendova të sjell, kishe gjë tjetër për të? Jo, nuk kisha gjë tjetër, do t'i themi në vazhdimsi, kemi kohë. Do t'i qëndrojmë anvisave shumë afër sot. Një recetë të ëmbël. Jo që të harxojnë shumë kohë anvisat, për ato anvisa që nuk kanë pronetuar gjikundit të shkojnë nëpër lokale, atëherë në shtëpi me siguri do të festojnë me bashkëshortët dhe me fëmijët e tyre. Dhe unë mendova të sjell një ëmbëlsirë që nuk do të na harxoj shumë kohë, por që do të na kënaqë shumë. Një kadaif me krem mascarpone. Dhe ndonjëra nga anvisat që do thotë që është i shtrenjtë ose s'kam ku e gjej, atëherë ta zvendësoj kremin mascarpone me gjiz pa krip, por gjiza pa krip të jetë e kulluar mirë, mos ketë lëng, mos jetë në gjendje të lëngshme, po të jetë në gjendje të thatë. Dhe nëse ato e gjejnë përsëri kështu të lëngshme, përsëri unë i them në një garz, në një nap ose në një sit, ta kalojnë, ta lënë për një gjysmë ore dhe me siguri do të realizojnë këtë që do bëjmë ne sot. E zvendëson shkëlqyshëm gjiza pa krip. Dhe do t'ju shijoj shumë. Atëherë, përbërësit për të realizuar këtë recetë na nevojiten 500 gram kadaif, 250 gram arra, 250 gram mascarpone, 250 gram djath Philadelphia. Të dyja bashkë përbëjnë një masë prej 500 gram. Ju mund të merrni 500 gram gjizë pa krip. Dhe ta trazoni me një çik sheqer pluhur, me 100 gram sheqer pluhur. Për ta holluar një çik, jo me ujë, por me dy lugë qumësh, do të përfitojmë një masë kremoze si krem, si salcë, që do ta mbushim kadaifin në mes. Sipër do t'i vendosim arra dhe sigurisht do ta me 250 gram arra dhe sigurisht do ta spërkasim me 250 gram gjalp. Pra të gjitha masat janë nga 250 gram. Përjashto qumshit dhe sheqerin pluhur. Atëherë kadaifin me thik. Këtu ku e kemi, e presim një çik që mos të jetë në fije të gjata kur ne të duam ta konsumojmë dhe të bëhemi pis në veshje që do kemi veshur për fest. E presim pak me thik. E kthejmë kështu nga ana tjetër. Kadaif mund të gjeni në të gjitha dyqanet. Po, dhe të ngrirë mund të gjeni dhe të freskët, ke dyqani i frutave të thata, ka plot në ditët e festave, nuk mungon asgjë. E prem kështu. Tani mundohemi që të hapim me dorë dhe që mos të jenë fjet e ngjeshura. I hapim të gjitha këtu së bashku dhe bëjmë gati tavën ku ne do ta pjekim kadaifin. Mund ta shtrojmë kadaifin, mund ta mbledhim role, mund ta vëmë në forma të ndryshme. Kjo është zgjedhja juaj. Po, këtë kemi si tavën mbësirash. Ne këtu kemi si për raste këtë. Kemi kadaif plot. Veçanta. Për të bërë dhe këtë tavë që kemi këtu, por do bëjmë atë, do bëjmë edhe një shembull tjetër me një masë më të vogël. Atëherë, zgjidhim si më festive. Fillimisht, po patjetër, do të lyejmë mirë me gjalp tavën ku do të servirim, ku do të pjekim kadaifin. E bëjmë këtë punë që kadaifi të marinohet me gjalpin dhe të jetë e bëjmë për shije, jo për tavë. Se tava që kemi blerë ne ke Elegance Home, është një tavë që nuk na ngjit fare dhe ne mund ta vendosim kadaifin kështu dhe të jeni të sigurt që kadaifi nuk do të ngjitet. Por kadaifi, siç e dini ju, gatuhet vetëm me gjalp dhe jo me vaj. Edhe shkriftohet, është më i butë ndërkohë. Mund ta vendosim kadaifin aty dhe ta spërkasim sipër, por unë gjithmonë që bëj kadaif, e marinoj kadaifin me gjalp këtu në këtë tavë ku e kam.
mes Morisë që na ke mësuar të gatimit të kadaifëve. Ja, i hapim këto. Sot është një recetë tjetër. Ndryshe. Unë kadaifin e kam prur një herë, kadaif të mbushur me tërhan halvasi dhe me çokoladë. Me çokoladë. Kjo është hera e dytë që po e sjell. Mund ta sjell edhe 20 herë të tjera. Në forma dhe lloje të ndryshme, me të njëjtën, me të njëjtit përbërës. Po. Ndonjë nga anvisat dëshiron që ta bëj kadaifin, ndoshta jo me këto bylmet. Unë e kam prur me bylmet, po bylmeti nuk ka krip dhe s'ka asnjë lloj thartire që mund të ketë bylmeti tek gjiza apo ke salca të kosit. Mund ta provoni ta bëni me një krem vanilje vetë. Do të vini qumshtin, sigurisht duhet një kohë më e gjatë. Mund ta bëni me qumësh, me të verdhat e vezëve, me pak sheqer vanilje dhe pastaj mund të vazhdoni procedurën kështu siç po veproj unë sot. Tani unë do të hedh gjalpin këtu ku jam. Nëse do ta hidhja kështu në tavë, gjalpi do të binte poshtë në këtë pozicion ku është dhe nuk do të lyhej pjesa tjetër. Domethënë do të më lyhej po patjetër tani me duar, unë do filloj ta punoj që të më bashkohen të gjitha masat me gjalp. Gjitha me gjalp. Po. Pra 250 gram për 500 gram kadaish është i mjaftueshëm. Tani filloj dhe i bashkoj bashk, duke vazhduar përsëri procesin që kisha, që mos më dalin kadaifi, edhe pse lyhen durët me gjalp, duart, nuk ka problem fare, sepse i kemi larë, i kemi stërlarë, kur gatuajmë. Ja. Tani, a është më e pranueshme kështu? Ha? Po, sigurisht, sepse tani edhe gjalpi bashkë me kadaifin të ndihmon, do të edhe për t'i ndarë, për t'i bërë në fije më të holla, duke qënë se zbuten. Ja. I gjithë kadaifi u marinua dhe u hap komplet. Shpëtove sot, nuk t'i bëra duart me gjalp sot. Jo, po s'kishte as qep sot. Vazhdo. I kemi ndarë punët këtu, kështu që ambisat na kuptojnë kur ne bëjmë shaka. Ha? Jam punë që duhet i bëj unë. Është puna e parë, është do gatimi. Jam punë. Tani, me që gjalpi ka rënë në fund të tepsis, në përsëri e kalojmë kështu. Nëse do ta kishim në tepsi, atëherë gjalpi do të na mbetej në një vend dhe vende në do na dukej si mirë. Do na dukej sikur kishim bërë një ëmbëlsirë shumë të ndyrshme. Thash, nëse ne do të respektojmë masat, jemi brenda për gjithçka. I kalojmë, i bëjmë të gjitha këtë pjesë kështu. Edhe këtë pjesën tjetër. Se shpesh i bie shkurt zonja Vjollca dhe blim një ëmbëlsirë që ndoshta edhe s'na pëlqen, ne blim të gatshme, po kadaifi është le të themi një është një procedurë shumë e thjeshtë, shumë e shkurtër. Kadaifin shqiptarët e përdorin. Tani ne në mënyrën tradicionale tonë ne kemi vetëm me arra, ndërsa tani kuzhina moderne na sjell alternativa të tjera. Këtu ku jemi e ndajmë kadaifin në dy pjesë. Dhe tani marrim një pjesë dhe e shtrojmë këtë që kemi punuar më mirë, e shtrojmë në tavë. Shiko, të lutem, a hiqi çka ta? Kadaifi fillimisht do na duket sikur tava ka shumë volum, por të gjithë ne e dimë që kur fillon edhe piqet, ai ulet, volumi ulet më poshtë. E hapim mirë. Do desha që të më shikoshin anvisat këtu. Në mënyrën e shtrimit, në kuptimin që edhe këto, po dhe nëse mbushet plot tava, ne sërish do ta lëmë aq, sepse do ulet volumi që të vinë direkt. Sigurisht, kur të piqet, volumi do të ulet. Në nivelin e tavës. E nivelojmë mirë. Ja. Vetëm duhet jemi të kujdesshëm që mos na kalon ja këto që janë kështu bashkë. Po, shumë e rëndësishme të hapen. Shumë e rëndësishme se kur e ham pastaj, kur e konsumojmë nuk është i shishëm. Ja. Të gjitha këto pjesë. Do të ndonjë me pastiçe, në një formë tjetër kur ato janë bashkë. Ngjitet sepse ja nuk ka shkuar yndyra atje. Nëse do të shkonte yndyra, atëherë do ishim në rregull. Mbaruam pjesën e parë. Tani do të marrim. Ja. Kjo është pjesa e parë. Okay, tani do të vazhdojmë. Të shplaj çik duart unë. Do t'i shprejmë një shtres nga përbërësit e tjerë, besoj, Po, përbërësit e tjerë, fillimisht,
do t'i bashkojmë në një të vetme. Si do t'i bashkojmë? Në tas ku kemi hedhur mascarpone, këtu, do t'i bashkojmë të dyja mascarpone me djathin Philadelphia. Pra, këtu kemi mascarpone, këtu djath Philadelphia. Është pak vështirë, se janë në gjendje shumë të ngurtë. Do t'i hedhim 3 lukë qumësh. 1, 2, 3. Është e mjaftueshme dhe tani... Edhe në rastin nëse përdorim gjizën pa kryp, do t'i hedhim qumështin. Por nëse ju keni mundësi që ta trazoni ashtu, do t'i hedhim dhe sheqerin. Sheqer pluhur. Sheqer pluhur, sigurisht, se është më e thjeshtë për t'u tretu. Dhe fillimisht e bëjmë këtë me pirun, nëse arrim që ta bëjmë këtë me pirun, që është pak e vështirë. Okej. Ja. Deri sa ta kalujmë në një trajt të vetme, në një masë homogene, jo kremoze shumë të holë, po një krem të plotë. Të plotë. Mirë, ne do të vazhdojmë me bashkimin, le të themi, të përbërësve, po ndjekim shumë pak publicitetin e radhës të parin për këtë hapësirë në Këndin e Kuzhinës. Publicitet. Jemi rikthyer shumë shpejt në Këndin e Kuzhinës, po vazhdojmë me trazimin tashmë me anë Kenwood të përbërësve. Me frullatorin Kenwood që ne rrahim vezët, i bëjmë të gjitha kështu dhe i kthejmë. Nëse i shohim që është ngurtë, atëherë e hedhim dhe një pikë fare qumësh. Do të keni shumë kujdes në përdorimin e qumshit. 3 deri në 4 lukë dhe është e mjaftueshme. Termometri është shumë e lëngshme. Jo. Formuam një krem të vetëm. E largojmë dorën duke e ngritur, që mos të na vishet. Mos spërkatim në rast parë. Jo, nuk spërkatim, ja. Kaluam. Tani, nuk ka nevoj fare këtu për gjalp, për arsye se ne e kemi hedhur gjalpin dhe kemi trazuar me... Tani, marim kremin dhe vendosim mbi kadaif. Duke hapur mirë në të gjithë sipërfaqen. Dhe kremi është baza, le të themi, pjesa kryesore mbushëse. Këtu ndryshon receta. Po, është njësoj si kur bëjmë në gjellë me mish pule, me mish viçi. Përmendim mish viçi, mish pule, ama ingredientët e tjerë, përbërësit e tjerë, kanë ndryshuar. Pra, unë kam prur këtu një recetë me kadaif, të mbushur thash me tërhan halvasi dhe me ara, ose çokoladë, ose njërën nga të dyja, zgjedhja është e juaja. Ose kakao, gjithmonë japim nga një alternativë për mundësit që kanë anvisat. Ja, e nivelojmë të gjithë si përfaqen dhe përfundoj komplet kremi. E ngjeshim pak, gjithmonë me fundin e lugës, vazhdojmë të ngjeshim. Kryojmë këtu një shtres të niveluar, jo me relief, dhe... Tani, hedhim arat. Do të hedhësh dhe... Mua më vjen keq, edhe këtu që ta hedhë atje më vjen keq. Pse të gënjej? Nuk jam mësuar asnjëherë që të shpërdoroj. Ja. Në rregull. Vazhdojmë. Hedhim arat. Dhe arat duhet të jenë të dukshme, jo të grira kështu si miell. Më par i pastroj marat, se mund të nga qëlojnë do një kockë dhe nga thujen dhëmbët, pasaj kur të ta konsumojmë. Dhe tani do të vazhdojmë të ndjeshim pak. Do të vazhdojmë e pjesën tjetër, pra me kadaifin, dhe kur ta vendosim për sëri kadaifin, do të ndjeshim pak me dorë. Vazhdojmë të njëtin proces, si që vazhduam në fillim. Do t'i thema anvisave që unë, sa po kam ardhur, në mëngjes kam vendosur shërbetin, se kjo lojë mbëlsire konsumohet me shërbet. Kam marrë 750 gram sheqer, që është e barabart me 2 gota të mëdha, 2 gota e gjysë, e japë këtë për anvisat që nuk kanë, po, 2 gota ujë, i tërgojmë gotat, që dhe anvisat të kenë një farë për fëtyrimi këtu. Jo, atë tjetërë, po. 2 gota e gjysë të tila me sheqer dhe 2 gota e gjysë uj. Kjo është masa? Po, dhe masa ishte 750 gram sheqer, 750 mililitra uj. Dhe masa ishte e tilë.
Se ka shumë rëndësi edhe shërbeti. Ka shumë rëndësi sepse do ta vendosim shërbetin, kjo lloj ëmbëlsire do çik shërbetin të plot, të trash dhe nga momenti që do zjej në këtë mas, do të mjaftonte vetëm 7 minuta. I hedhim brenda një gjysmë limoni dhe fetat e limonit, e shtrydhim gjysmën dhe pastaj fetat, i hedhim në të. Dhe ju e dini që njëra duhet jetë e nxehtë kur gatuajmë, tjetra e ftohtë. Mirë është që shërbeti të jetë i ngrohtë, jo në vlim, po sa ti ketë rënë temperatura, valimi dhe kadaifi të ishte i ftohtë. Po ne nuk e kemi këtë mundësi dhe po bëjmë të kundërtën. Do të ftohim shërbetin. Do të ngrohim. Po, se kadaifin nuk na pret, s'kemi mundësi që të presim në emision. Po, derisa shërbeti ka përfunduar, e shoh që është në atë. Po, po, shërbeti ka përfunduar. Që sapo e shpjegove. Edhe dhe shtresën e fundit dhe tani na ka mbetur vetëm shërbeti në fund fare kur ta vendosim të piqet. Kadaifi do t'i vendosim diçka tjetër si për fare vetëm kaq. Jo, kadaifi do t'i vendosim vetëm temperaturën mundësisht në 100 gradë. Do ta lëm për 50 minuta. Dhe 10 minutën e fundit ne do mund të arrisim në temperaturën 180 gradë. Kadaifi duhet të jetë i thatë kur konsumohet, që mos jetë qull kur ne të hedhim shërbetin. Sepse një temperaturë lartë me njëherë do të na i skuqte sipër dhe ne tani jemi të detyruar ta pjekim në 170 gradë. Po, në mënyrë që të realizojmë, po. Por mirë është. Mundemi ta nxjerrim. Ambisat na kuptojnë për këtë. Ja. Sepse bëm gjithë demonstrimin e mundshëm, shpjeguam përbërësit, mënyrën se si aplikohet dhe shpresojmë që deri në fund ne do ta realizojmë. Në mos të përfunduar fare. Jo, jo, fare, fare, ne do ta përfundojmë fare. Do ta përfundojmë thua shumë. Po, po. Ne do ta përfundojmë, ja, duke bërë këtë. Që do ta pjekim në temperaturën 170 gradë. Ja, po e vendosim, dhe gjithçka është gati. Ëmbëlsira po, jon për sot, në këtë të shtunë. Dhe urojmë festën. Atëherë, temperatura që do të vendos tani është 170, më the? Po, 170 gradë. Këtë pjesën tjetër që ta bëjmë? Tani, këtë pjesën tjetër... Që kanë bitur dhe anvisave në shpinë e tyre? Këtë pjesën tjetër, ne do bëjmë një dy forma, me kadaif, dhe i themi anvisave. A, për ta servirur bukurë, për dekoracion? Po, marim atë tepsinë e vogël. Vendosim poshtë një mas, edhe një mas tjetër, dhe shtrojmë një shtresë kadaif poshtë. Okej. Mirë, deri sa të mbulohen këto, unë t'i përmend edhe një herë përbërës, se kemi vetëm një minutë kohë në mënyrë që të ndërpritemi për publicitetin e radhës dhe edicionin informativ në News 24. Ja cilët janë përbërësit e kadaifit me krem, për cilën ne kemi punuar deri në këto momente, zonja Vjosa realizoi e kemi vendosur në furrë të bëhet gati. Ju duhen pra 500 gram kadaif, 250 gram gjalp, 250 gram ara, 250 gram Philadelphia, 250 gram mascarpone, 100 gram sheqer pluhur edhe shërbeti në fund. Këto janë përbërësit, si gjithmonë zonja Vjosa, Philadelphia dhe mascarpone tha mund ta vendosoni dhe me gjiz pa krip, por po, t'ua theksuar anvisave nëse këto përbërës nuk i keni shpjeguar. Me gjiz pa krip dhe vetëm nëse gjiza do të jetë e lëngshme, do ta kullojmë. Më pas do të hedhim 100 gram sheqer pluhur. Nuk mund të hedhim sheqer kokër trash për arsye se do na bëhej e lëngshme, do fillonte të shkrinte, do na bëhej si ujë, po. Prandaj ka marifetin e vet dhe kjo punë, do t'i rrahim të gjitha së bashku dhe do t'i vendosim, do t'i si shtresë e rëndësishme është që ju të shijoni një kadaif të shishëm, është pikërisht kjo puna që bëra unë këtu. Shpesh dhe edhe unë mund të më ketë ndodhur më parë, kam shtruar kadaifin dhe kam filluar t'ia hedh yndyrën sipër. Vënde, kadaifi është me yndyrë, vënde, kadaifi është si thatë dhe nuk realizojmë dot atë shijen e duhur. Vënde na del sikur është shumë i yndyrshëm. Atëherë, është shumë e rëndësishme kjo që kjo pjesa e gjalpit dhe e hapja punohet rri 10 minuta anvisa
njësoj si nëna tona kur kapshin dhe hapshin. Okej. Okay. Vajti në mendje kjo kur tirnin në leshin që do bëshin çarape. Po. Mirë, ne do të shkëputemi tani për edicionin informativ publicitet, mos u largoni, ju presim në pjesën e dytë të këndit tonë të kuzhinës. Mirë se erdhët, po ju prisnim në këtë pjesë të dytë të këndit të kuzhinës, ku zonja Vjosa sigurisht ka menduar për një tjetër recetë. Patjetër, unë mendova, po jo mbërsir, mendova që cilë një recetë shumë madhështishme, e veçantë, qoftë kemi bërë zakonisht, por qoftë të shuara me birë, me bira korça. Me birë bjonde dhe korça, është një birë e shkëlqyer që i jep një shije të veçantë gatimit që do të bëjmë sot. Që ta përdorim vetëm për ta shuar, po e përdorim edhe në konsumimet për të pirë, nuk diskutohet pastaj. Por për të realizuar këtë recetë na nevojiten 350 gram mish të grirë tek EHV-ja kam marrë unë. Na nevojiten 250 gram salçiçe të pagatuara, të papjekura, 2 thelbi hudhër një vezë, 2-3 lugë peksi madhe, kjo është pjesë që në fund e kemi ne për të realizuar atë pjesën e trashë të po, arë moskat, na duhet 125 ml, 150 ml birë, një shishe e tillë, na duhet 2-3 lugë djathë kaçkavall të fortë, të grirë, dhe miell për t'i kaluar qoftet në miell patjetër dhe arë moskat, piper të zi, kripë dhe një çik majdanos që janë erza që ne na plotëson atë në shijen, mund të hidhni edhe nanë xhik patjetër, kjo varet në shijen tuaj, por e rëndësishme është në këtë gatim, siç e shikoni, ne qepët i kemi, por nuk do t'i përzijmë tek brumi qofteve siç bëjmë zakonisht. Kjo pjesë është kur ne ta skuqim qoften me vaj në skuqer solej. Okej, në fund fare kur të skuqim. Atë çka do të na i lidhi patat atë qoftën shumë mirë, do të jetë një kokër patate e zjerë që ne do ta kthejmë në pure. Kemi zirë, në tashmë do ta zirë. E, kemi zirë dhe madje duhet zirë shumë. Duhet zirë 30 minuta, se nuk u bëhet fjalë për salat, po për një pure. E shtypim fillimisht pataten. Ndërku kemi zirë, kemi vut? Një patate mesatare do mjaftonte. Do më thënë, unë e kam pak pataten e madhe këtu, kështu që i heq edhe pak, pjesën tjetër e heq. Në marrun këtë pjesën tjetër. Tani, jo atë më duhet. Këtë duhet. Këtë hiqe. Ja, patatja këtu është gati. Heqim një këmë. Mishin e grirë. Do salçiçet ndërkohë do t'i coptojmë në copa të vogla. Fillimisht do t'i heqim lëkurën dhe do t'i vendosim aty ku grim qepën tek embudi, madje aty dhe nëse ne kishim mish viçi të blerë të gatshëm, shumë bukur mund ta grim dhe na luan rolin e makinës së mishit. Ja. I hapim salçiçet. I heqim lëkurën. Vizë këto janë kështu të buta dhe janë shumë të freskëta, po. Jo, kjo na i bën më mirë punën. Këtu ma dje hedhim edhe 2 thelbi hudhër. Marinohen me njëra tjetër. Ja, punë që kalon shumë shpejt dhe kam visat. Mjafton përbërësit e duhur edhe ti shënojmë përbërësit që na nevojitem dhe realizimi pasaj është më i thjeshtë akoma. Shiko, mishi i viçit me mishin e derit e bën qoftën akoma më të shijshme. Nëse ju nuk e keni këtë mundësi, atëherë mund të merrni salam martadela. Po tek EHV-ja mund ta gjeni dhe salamin martadela e zvendçon, mund ta bëni me këtë salam dhe i jep një shije të veçantë, por nëse keni dëshirë akoma më të shijshme, mund t'i bëni edhe të treja së bashku, ë. Ja. Mjaftojnë 3-4 salçiçe që kemi zgjedhur. Është e mjaftueshme. Për një porcion gati. Është e mjaftueshme. Për një mas gati 4 porcione si gjithmonë kur. Po, të hanë dhe të ngopen gjithë familja. Ne ta shoqërojmë edhe me një ëmbëlsirë me kadaif që kemi vendosur në furrë, pjesën e parë. Nuk e pam në fakt, i duheshin 50 minuta. Kur që nga fundi i gatimit të qofteve ne do ta servirim edhe kadaifin. Patjetër. Atëherë hedhim në tas edhe djathin kaçkavall.
I bashkojmë të gjitha përbërësit. Jepi me gjiro të shpejta, të shpejta. Ja, prit, se kam vënë. E shikon? Mjafton. Ja, gjithë shka është? I hollum edhe, djathin ka qka valë, se se vurare këtë. Hiqiniki, i trazojmë të gjithë përbërësit, së bashku, hedhim këtu dhe një kokër vezë, dhe me njëherë, që kur ju filoni e trazoni me lukë, e ndjeni që dora rëndohet dhe lidhjen e bënd të shkëllqyër patatja me djathin. Së bashku me dy llojet e mishrave që kemi hedhur. Ja i trazojmë të gjithë, derisa përfitojmë një masë homogjene. Shumë shpejt besoj, për të bërë një drek do të ishte mirë dhe nga një salatat, po, nga një nga salatat që ne kemi servirur çdo ditë, në gjithë shka është të gati. Tani, në ka betur vetëm majdanozi, e kemi larë, e kemi tharë, i heqim bishtat, se është bëjt fjalë për qofte, dhe do të mundohemi që ta presim në hol dhe në mënyrë të një trajtshme. Shumë holë, jo të nadalin bishtat gjatë kohës që ne konsumojmë qoftet. Këtë birën korqa ku ta përdorim ne, kur t'i shuajmë qoftet, kur t'i kemi skuqur. Tani, unë po ta tregoj këtë që tani, anvisat ikin edhe e mbyllin televizorin. Anvisat shikojnë që kur t'vi momenti, ne do ta birën e kemi për para. E rëndësishme është që nuk do ta hedhim këtu, por dhe ajo ka një kohë të caktuar kur ne ja hedhim birën. Kështu që nuk mundet që të hidhet që në fillim. Sigurisht kjo masa duhet, me qënë se na kemë mësuar dhe të tjera, kur kemë gatuar qofte, është e mirë që të ri për pak. A, sa mirë do ishte, kjo është një pytje me vënd. Nuk ishim kohë. Sa mirë do t'ishte që ne tani në basi e punuam brumin, ja shumë falim derit që na kujtove, Niki, ta mbulonim dhe ta linim për disa minuta, po, mirë do t'ishte një 30 minutë që të marinoheshin të gjithë përbërësit së bashku, dhe t'na jepni shihen e garantuar. Jo se zot na japi kështu, po, ka rezik ndo njëherë, nëse ne do të fillojmë që tani, qoftja dhe mund të qahet. Po, ajo e lëna e qoftes, ashtu si që po temi ne, në gjithë i bashkon dhe nuk na qajnë qoftë. Ne do shpresojmë që mos na ndodhi kjo. Por, dhe nëse ndodhë, jemi të justifikuara, po, ne nuk e lanë fare. Atëhere, do të vendosim tiganin në zjarë, por do të keni shumë kujdes këtë temperatura. Temperatura, kur ne të hedhim qoftet, nuk duhet jetë shumë nxehtë, se me njëherë qoftet dhe në rëmbehen nga jashtë, do marrin një ngjyrë të kuqërrim para kohë, dhe brënda do t'jenë qullë. Atëhere, duhet një zjarë mesatar, që qoftja të gatuhet gradualisht. Pse? Se është dhe një sekret tjetër. Gjatë kohës që ne do të gatuajmë qoftet, do të hedhim vajnë solej, që është një vajë mrekullueshëm, 100% lule dielli dhe pa as pak kolesterol, nuk e mbushim shumë. Është, ne nuk mund të skuqim me vajë ulliri, për arsye se vajë ullirit do hitë komplet vlerat ushqimore dhe do në ndigjesh. Proteinike të vetë vajë të ullirit umbisnin. Atëhere, në fillim e rrisim pak temperaturën. Fillim ishte lëmë në maksimum, sa të nëzhet vaj. Po, dhe tani do të vazhdojmë. Këto borzilokë dhe shtash i lëmë për qikë më vonë, kur ta servirim t'i hedhim sipër. Tani do të marim qepën, dhe qepën do t'a grim shumë holë. Këtu është sekreti temperaturës, se nëse ne do t'a lëmë në një temperaturë të lartë, dhe qepa do t'na nëzihej. Prandaj, qoftet do të skuqen së bashku me qepën e njom. Është e mjaftueshme dhe 2-3, janë shumë këtu. Bo, 2 sa për aromë, në vënd të hudrës, ne do të hedhim qepët, e grira shumë holë në rondele. Hidhi një sy kadaifit. Kadaifi ka marrë, le të themi, ngjyrën e parë tartë. Avash-avash, po skuqet, deri në fund të mision, të siguroj që ne do të servirim. Nuk e di, e kemi vendosur. Do jetë bërë, 50 minuta janë të mjaftueshme, kështu që... Marim një pjatë. Kemi vënë dhe ato format aty. Në njërën do të hedhim mjellë. Tek tjetra do të hedhim qoftet që do të përgatisim.
Ja. Marim tani nga një gjysmë luge. Dhe bëjmë ca qofte, as të mbëdhaja, as të vogla. I kalojmë në miell dhe le të lyhen mirë me miell, sepse mielli do luaj një rol më vonë kur ne ta shuajmë, tani në momentin ta tregojmë, ta shuajmë qoftën me birë, do të kalohet, do të bëhet ai yndyra poshtë, një si salc, që do të bëhet gradualisht, nëse nuk ka shumë, atëherë do të hedhim prap pak miell, që të na krijohet një salc e shishme, mos jem qoftet. Po, mos jem qoftet të thata fare. Atëherë i bëjmë këtu shpejt e shpejt. Ndërkohë vajin e provojmë ne, është nxehur apo jo, me pak fare. Një cep të vogël do marr. Do të pak. Hapi të treja pllakat. Janë të hapura të treja? Ja. Okej. Gati, përfundua. Mirë është që qoftet të vendosen të gjitha për një herë. Pra arsye se me që do të vendosim dhe qepën, mos të vendosen njëra pas tjetrës, pra arsye se qepa do të na digjej. Nëse do prisshim që të gatueshim qoftet. Po. Nga sa po ka filluar vaji tashmë. Shumë mirë. Dhe ne tani jemi gati. Mjafton një pjatë. Mbesim me shpresë që mos na hapen, ëh? Po, dhe nëse na kriset ndonjëra, dihet. Vetëm për faktin që nuk e kemi lënë shumë kohë të marinohet, po. Gati jemi. Atëherë fillimisht do të hedhim qepën. Unë them ta vendosim te kjo pllaka fillimisht. Vendose ku të duash ti, Niki. E nxit. Të dalun këtu tani? Patjetër. Hedhim qepën. Sapo qepa të filloj të fluskoj pak. Me njëherë do të vendosim qoftet. Nëse qoftet do t'i vendosim kur nuk kishte arritur temperatura e duhur e vajit, që t'i jetë nxehur pak, të fillojnë qepët të fluskojnë, atëhere e sigurt në tiganin më të mirë të ishte në qepët do t'na ngjiteshin. Sepse nuk do luhej roli që të kapej me njëherë mishi, dhe qoftja të rinte si që duhej, por lagështira do të bënte atë që qoftja nuk do të skuqej në mënyrën e duhur. Ja tani sa po filluan, i trazojmë një qik. Më japin dhe mua kohë të shplajnë qik duart. Ne kam bëllë vetëm pak fare për bërës për ti përfunduar qoftet. Mos kemi hedhur pak, ndoshta qep, apo është mjaftueshme për kaq qofte sa kemi hedhur? Urdhro? Sa qep mund të përdori në anvisat? Le të themi dy të vogla, meqense kemi jo, për të gjithë gatimin, dy qofte, dy qep. Është masa. Është vetëm pjesa e bardhë. Po. Po, kryesisht e bardha, pa kaluar ke bishtat. Po. Ja, tani është momenti që ne mund të vendosim qoftet. Atëherë i vendosim jo shumë në qendër që të na digjen. I vendosim pak si më anë. Okej, dhe një gatim që i shkon fundjavës për 7, po pse jo, dhe kësaj dite, apo jo? Unë them që i shkon. Sigurisht, unë dhe Tereza kërëtë të shka da iki, duke qënë se nuk në ndodhë shpesht të gatuaj. Do të shioni një recet të veçantë, jo s'ka problem se... Unë vazhdoj punën tani këtu, por aty mund të rishë vetëm duke... Jo duke i trazuar me lukë, vetëm duke ja bërë kështu. Pra, e përsërisim dhe njerë. Për të realizuar këtë recet, na nevojitej 350 gram mish, juve dhe mund t'i ullni, nëse jeni qift, mund t'i ullni për bërësit, nëse jeni më shumë, sigurisht mund t'i rrisni.
80 gram mish për një person është i mjaftueshëm. Ne shpresojmë që tashmë sot po gatuajnë burrat për gratë e tyre. Po mirë burra. Mund t'i drejtohemi edhe meshkujve sot. Po, po edhe zotrive mund t'i drejtohemi. Mirë do t'ishte që gratë e tyre të ndjeshin këtë kënaqësi, pse jo? Jo, gratë mund të jep një recetën, le të themi përbërësit edhe procedurën. Ai që e ka marrë përsipër ta bëj këtë punë sot, i bën surprizë gruas, na ndjek vet. Okej. Okay. Inshallah gruaja nuk është në punë. Urojmë. Ndërkohë këtu kemi vendosur sherbetin për të ftohur. Po, mund ta heqim. Duke qenë se vendosëm që kadaisin ta nxjerrim. E vëmë aty ke drasa për momentin. E derdhim ujin se është kohë mjaftueshme. Sherbeti është bërë, është ftohur, se siç tham, njëra nga përbërësit, gatime duhet të jetë e ftohtë, tjetra duhet të jetë e nxehtë. Oh, Niki. Jemi me. Jo, nuk duhet të largoheshe kaq shumë këtu. Nuk duhet largoshe kaq shumë këtu se... A ulim pak temperaturën, ndoshta? Po. Nuk ka problem, se t'i kthejmë që oftet edhe do marrin... Prandaj gatimi duhet ke koka. Duhet, kur e merë për sipër, duhet të rish ke koka deri në fund. I kthejmë pak që oftet. Në mes nuk do vendosim të tjera, besoj se është më e nxehtë vaji. Edhe aty ga bëjmë, në gjithmonë kur i skuqim qoftet në shtëpi, i vendosim në mes, mendojmë se është më e nxehtë dhe më shpejt për t'ju... Në birit i vendosim edhe ato qoftet që bërëm. Okej. Me që i kemi, gati të bëra. I vendosim dhe këto. Mund t'a largojmë pak shepo në anash, me qënë se... Jo, du t'a largojmë fare, se ajo nuk duhet ndoste ashtu. Por mendoja se ishe vigjelente ti në atë moment. Po, sigurisht. Tani këto që i kemi këtyr, besoj se janë bërë në pjesën e sipërme. Jo, nuk janë bërë akoma. Po, i këtim sërish. Duan, nëse na ndof kjo, Okej. E largojmë. Vaje ka marrë aromën dhe qepës. Mirë do t'ishte që të rishin këtu, por... Tani temperatura është e lartë, zonja Vjosa, qepa nuk mund të krahasohet me qoftet për të... Jo, po prandaj thashun, sepse duhet ulur sa të kërci, po duhet ta ulshin temperaturën. Po. Okay. Në rregull jemi. Vazhdojmë, gjithmonë e trazojmë kështu, se po të rinë në një vënd, sigurisht që ato do të ndodhi. E rëndësishme është që qoftet nuk janë hapur, pavarësisht se nuk ndejnë shumë për të marinuar përbërësit. Dhe ato janë në rregull, kanë marrë ato skuqen që duhet. Ti përmendim edhe një herë ndoshta përbërësit për të gjitha. I përmendim përbërësit. E kësaj recete. Qofte të shuara me birrë, ndoshta nuk i keni gatuar ndonjëherë në shtëpit tuaja, keni gatuar këto qofte tradicionale, por ja cilët janë përbërësit e kësaj recete. 250 gram salçiçe, 350 gram mish, një kokër patate e zier me pas kalohet në pure, një kokër vez, një deri në 2 lugë gjelle djathë kaçkavall, i grirë hollë, një tufë majdanos, 2 qepë të njoma, erza, piper i zi për shumë, arën moskat, të tjera këto erza të cilat përdoren për ti realizuar qoftet. Ne na kanë bërë shumë pak përbërës në fakt edhe qoftet janë drejt kushit, drejt përfundimit. Nuk do t'i lëmë qoftet derisa të thahen fare. Po. Do shkohem mjaftueshme kaq. Mund të hedhim në këtë moment për të bërë një krem sa më të plot, mund të hedhim shumë pak miell. Të bëhet një lloj salse siç tham dhe po, mos jenë të thata në servilje. Po, nuk i duam të thata. Ja, nuk e lëm miellin që të na nxihet. Dhe më njëherë tani është momenti që ne do t'i shuajmë me birrë. Dhe jemi në ulëson, duke qoftë se edhe qoftet janë kryesisht dhe traditë e Korçës, bira Korça bashkë me qoftet, është një kombinim perfekt. I lëm tani që qoftet më tepër të zjejnë, si e kemi atë mënyrën tonë për të shmangur shumë nga të skuqurat e tepërta, i lëm që të zjejnë
Në këtë mas, kështu, atëherë shikoni, ne përfituam këtu një mas kremoze, e hedhim dhe birën tjetër që kemi. Dhe 125 ml mjaftojnë? I lëm këtu, po, që të zjejnë qoftet për 10 minuta, 7 minuta, e shohim. Ja, jemi shumë mirë. Shumë, shumë mirë. Nuk ka si ato të sapo të fahen, duke qënë se janë zverdhu. Këtë pjesë në lëngshme, a? Si, jo. I kemi bërë si me krem. Tani, pjesa e brëndshme, këtu, do pak krip, piper të zi, dhe pak arë muskat. Po, ja po ta për arë muskat. I hedhim piper në zi. Po gri dhe pak tjetër. I hedhim pak krip. Mendoj se është mjaftueshëm. Po. Faleminderit. Një sy nga kadaifi? Ne e pash, e pash. Edhe arën muskat. Jemi në rregull. Dhe e ulim tani temperaturën, e ulim shumë. Dhe gjithmonë i trazojmë në këtë formë. Ne besoj se mjaftohemi për sasinë që kemi hedhur të qofteve për të servirë. I vëm kapakun që të arrijë një zjerje e mirë e mishit e gjithë përbërësve që ka brenda qoftja, gjithmonë në temperaturë të ulët. Okej, jemi drejt fundit, unë përbërësit i kam përbërësuar. Sigurisht, tani bëjmë gati një qik majdanos. Nuk ishte fare nevoja që ne të përdornim peksimadhe ose buk të thekur të grirë. Për arsye se qofta na i lidhi shumë mirë patatja dhe djathi kaçkavall. Nëse do të kishim hedhur dhe një kokër vezë më tepër, për masën që kishim ne do të ishte nevojshme që të përdornim peksimadhe. Sa do të përdorshim? Një lug, dy lug, tre lug. Më varet derisa ambisat të kishin arritur në këtë formë që e kemi ne mishin, të qëndronte pa u derdhur, po që të arrinim një qofte të realizuar mirë. Tani grim pak majdanos përsëri, për t'ja hedhur çik majdanos të freskët sipër dhe gjithçka është gati. Të lutem një pjatë. Imagjino shumë pak minuta. Një pjatë të thellë. Të thellë ta marrim? Po, një jo. Jo, nga tek po. Api tjetër? Në dollap, po. Një pjatë të thellë, për arsye se ka pak lëng. Ja. Gjithçka është të gati. Shumë mirë jemi. Le të trashë edhe një çik. Bira, edhe aroma e birës i jep një shije të mrekullueshme, që nga aroma ju keni prezent se çfarë do të shijoni. E lëm dhe pak. Ndërkohë merremi me kadaifin. Nxjerrim kadaifin? Do ta nxjerrim thua? Do ta nxjerrim përderisa dham fjalën që do ta servirim. Atëherë siç e shikoni, shërbeti. Po nxjerrim më shumë komplet të i ftohtë. Po. Këtu kemi monstrat. Dhe hidras tjetër. Ky është kadaifi që duhet në fakt, edhe po, nuk si duhet të jetë shumë njerët, për... po, e vëm, vendosim dhe këto këtu. Dhe tani do t'i shërbetosim. Shërbetin e kemi të ftohtë sepse thamë që mund të jetë ose kadaifi i ftohtë dhe shërbeti. Shërbeti është i ftohtë dhe është një shërbet, shikoj, nuk është shumë i plot, nuk plot. Është i holl. Po. Atëherë fillimisht i shërbetosim që këto të voglat. Gjithmonë, nëse ne do të bëjmë kadaifin në masat të tila, du të dini që është një kohë më shkurtër për të realizuar pjekjen e tyre. Ma dje, në këto masa, në këto forma, kadaifi do të piqej akoma dhe më mirë, për arsye se dhe pjesa anësore e këtyre unazave e bën pjekjen nga të gjitha anët shkëlqyshëm. E vërtet. Tani, vazhdojmë.
e marri me radhë. Për masën e kadaifit, për masën e shërbetit, më falin, ne e përmendëm, sasinë, dy gota shekerishme, dy e gjysmë. Unë shpesh takoj anvisat dhe më thonë, Vjollca, të lutem, mate ti gramaturat dhe ne na jep me njësi matëse, si me thonë filxhan, filxhan qaj ose gotë. Atëre, mund të kishim këtu tre filxhan qaj me sheqer dhe tre filxhan qaj me uj, ose dy gota e gjysë të plotat më dhaja me sheqer, dy gota e gjysë me uj, për arsye se duhet shërbeti pak i plot. Prandaj ne kemi këtë masë shërbeti. Ndryshe nga sa ndodh me baklavan që kemi gatuar? Që kemi përgatitur, apo kjo është dhe masa pak a shumë, raportet janë njësoj, se duhet pak me po... Aty, aty, po, ke baklavaja pak gjë më e hollë, jo kaq, se kjo është shumë e trashë. Dhe petët më shumëta. Se nuk është njësoj shërbeti, si për kadaife dhe për peta. Do më thënë është një lëvizje shumë e vogël, ke një 100 ml ujë, kaq. Kjo do të lëmë të ftohet sigurisht, dhe më pas, ne do të servirim më vonë. Dhe lëra aty ku është. I hedhim dhe këtyre. Kishte të drejtë për aromën që kanë marrë nga bira, nga të gjitha erëzat që kemi hedhur. Sigurisht hara moskat, edhe piper i zi që është kryesor bazë për erëzat e qofteve. Tani t'jeni të sigurt ja që kur të konsumohet kadaifi, ky kadaif, ajo puna që bëm ne që e hapëm kadaifin dhe që e trazua me yndyrën, është shumë e rëndësishme. Do t'hani një kadaif, po, do t'hani një kadaif të jo vetëm të shishëm, por do të merret me pirun aq sa duhet dhe jo të na dalin fije të gjata dhe mezi të ta konsumojmë. Shumë mirë. Mbaruam dhe këtë. Tani e servirim qoftet. Thash qoftet nuk do kaloj në ngjyrë të errët, për arsye se më tepër jemi tek zjerja se sa tek skuqja. Sigurisht edhe pak lëng, me... nëse do të konsumoj me pak bukë, do të ngjyrem atë lëngu, më besoj. Pse jo? Se është shumë i shishëm. Është shumë i shishëm. Ja, pa dhe pse jo, pavarësisht se ne hodhëm birrën korça për ta shuar, mund të kemi edhe një birrë tjetër në anë të tryezës për ta konsumuar. Gjithmonë birra korça. I hedhim dhe pak salës. Ja. Është një ushqim. Dhe gjithçka është gati. Sa mirë do të ishte edhe një sallatë nga sallatat që kemi përgatitur ne nga të shumëtat sallata që kemi sjellë. Ja. Ju boftë mirë. Këtë kisha menduar unë për sot. Të lumshin duart zonja Vjollca që edhe sot në të shtunë të 8 marsit ne kemi sjellë një tjetër variant gatimi ëmbëlsira për anëvisat tona. Mund ta servirim nëse dëshiron, mund ta nxjerrim edhe në pjatë një nga këto. Kemi kohë? Po kemi kohë. Kemi dëshirë ta servirim një copë kadaif thua apo një nga këto? Provzat, do të quaj provzat. Me çfarë të duash ti, edhe ato dhe këto. Tani me qënë se këto i heqim ne këto provzat, marim këtë ja, pjesën. Ska nevoj fare. A, ishen vetë ato se janë tharë, po. Ne marim këtu vetëm një... Dhe se janë pak të nxeta? Janë që të nxeta, po uftohën. Nga, nga shërbeti. Është njësoj si kur të kishim servirur një pjesë nga tava, po duke që se duhet ftohet pak më shumë, ne, po e servirim në këtë formë, pjesë të monster, le të themi, në shumë raste, ka raste, unë nuk desha të ngarkohesha sot, se këtu mund të bëjmë dhe një salcë me një krem me lëngë portokalli dhe me sheqer. Si ta edhim këtu anë, është jo, të sheqerohet? Jo, e vëm pak sheqer në tigan, hedhim dhe shumë pak ujë, deri sa sheqerit të ndryshoj ngjyrë të tejdukshme dhe të filloj të karamelizohet flucka, flucka, flucka. Në atë moment, hedhim qik lëngë portokalli, një gotë lëngë portokalli dhe kryojmë një masë kremoze që mund t'ja hedhim rreth e qark
kadaifit. Mm-hmm. Shkon shumë. Shkon shumë. Pastaj kemi salca të ndryshme, kremra të ndryshëm që mund t'i japim shije, por edhe kjo mjafton, mund ta zbukurojmë mm-hmm. një çik të marr frigorifer, një se sot ka shumë rëndësi kjo servira, prandaj po i kushton dhe më shumë rëndësi se çfarë duhet i sjellim. Çfarë është kjo për ta? Okej, okay, për një lloj salce e tillë. Ah, shumë bukur. Ja. I duhesh, ha? Po. Të shkoj shumë mirë mendja. I duhesh e pjatës? Dhe mund t'i largojmë këto. Dhe të dyja pjatat. Ja, ka përfunduar, tashmë do ta kishim mbajtur. Se mu, zonja Vjolca, gjithmona si jetë fantazi, receta shumë të thjeshta, të reja, të shishme, që na indimojnë anvisat tona, dhe të falenderoj që edhe në këtë ditë, sepse nisa dhe pak më parë, erdhe të na mësosh një lloj recete për të kënaqur familjarët, zonja tona të shtëpis, të afërmit, kudo ku kanë vendosur të festojnë 8 marsin. Dhe ju bëftë mirë. I përshëndesim, ju bëftë mirë, na bëftë mirë të lumë shinduar si gjithmonë. Falenderit. Ju falenderojmë që na keni ndjekur dhe ju urojmë një ditë sa më të bukur, ashtu si kundër është ajo e tillë, dhe festofshi ditë të tilla gjithmonë. Faleminderit që na ndoqët edhe një herë. Miru pafshim. Miru pafshim dhe gëzuar.